Ju njota anime të tjera zhvillime të ditës bazuar në raportin e fundit të IKSHP-s gjatë 24 orëve të fundit 5 persona e kanë humbur betejën me COVID-19, ndërsa edhe 77 qytetar kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Epidemiologu Yusuf Dedushaj thotë se edhe gjatë vitit 2022 bota do të përballet me këtë virus dhe keprurës, derisa bën thirrje për vaksinim masiv. Edhe 5 persona kanë humbur betejën me COVID-19 në Kosovë gjatë 24 orëve të fundit, derisa pozitiv janë konfirmuar edhe 77 raste të reja. Me shifrat e raportit të fundit, numri të vdekurve nga fillimi i pandemisë në Kosovë ka arritur në 2936. Ndërkohë, sipas IKSHP-s, me vaksinën anti-COVID në 24 orët e fundit janë vaksinuar më shumë se 16.800 qytetarë në nivel vendi. Por pavarësisht vaksinimit dhe uljes e numrit të infektuarve, epidemiologu Yusuf Dedushaj thot se vendi do të përballet me COVID-19 edhe përgjatë vitit 2022. A i ka bërthirje që në Kosovë sa më parë të njës vaksinimi edhe për fëmijet nga mosha 5 vjeç e tutje, pasi si shta a i, imunizimi kolektiv karshi COVID-19 do të ndodhë vetëm atëherë kur të vaksinohen 80% e populatës. Dhe unë dyshoj se kjo smundje do të gjatë edhe një periudhë kaq gjatë, gjatë vitit 2022, bile spaku deri në qershor. Dhe me pastaj kjo smundje do të bëhet si një flamë thjesht, do të bëhet si gripi sezonal, kështu që popullata, sidomos ata të moshës mbi 65 vjet dhe personat me smundje kronike do të vaksinohen çdo vit. Si pas Dedushajt, në rastet kur rrezikohet shëndeti publik, vaksinimi i qytetarve do të duaj të bëj i detyrueshëm për shtresat që përcaktohen për të vaksinuar. Kur rrezikohet jeta masive e popullatës, shteti, punë e parë si e bën fatbarsisht ka vaksin dhe çdo është jetë i detyrueshëm. Do të jetë vaksinim i obliguar të vaksinon të gjitha shtresat e popullatës zëvarsisht se cilat shtresat do të përfshin me imunizim. Pas rënjes së rasteve të vdekjes dhe të infektuarve me vendim të qeverisë së Kosovës do të lehtësohen masat anti-Covid, ku përfshihet hapja e shkollave dhe qerdheve si dhe hapja e gastronomisë në ambiente të brendshme. Në fuqi ende mbetet kufizimi i lëvizjes nga ora 22 deri në orën 5. Masat e reja hyn në fuqi nga